4 zakone të dëmshme që të bëjnë të humbësh respektin nga të tjerët. Respekti nuk është thjesht një ndjenjë që dikush ka ndaj teje. Është një pasqyrim i karakterit, vlerave dhe sjelljeve të tua të përditshme. Njerëzit mund të të dëgjojnë, por nuk do të të respektojnë nëse nuk fiton vendin tënd në mendjen dhe zemrën e tyre. Në këtë tekst do të analizojmë 4 zakone të përbashkëta që e dëmtojnë respektin që të tjerët kanë për ty dhe si t'i shmangësh ato. 1. Të bëhesh shumë i gatshëm dhe pa kufi personal. Një nga mënyrat më të shpejta për të humbur respektin është të mos kesh kufi. Kur gjithmonë thua po, kur gjithmonë je i gatshëm të sakrifikosh veten për të tjerët, jo për të ndihmuar. Por sepse nuk di të thuash jo, ti humbet kontrollin mbi jetën tënde. Njerëzit fillojnë të të shohin si të dobët, të manipulueshëm dhe të paqëndrueshëm. Shenja që je pa kufi, e ndjen fajin sa herë që nuk ndihmon dik, lejon që të tjerët të ndërpresin kohën ose qetësinë. I toleron mungesat e respektit me shpresën se do ndryshojnë, si të veprosh ndryshe. Mëso të thuash jo pa faj, respekto kohën tënde dhe të tjerëve, jep pa u vetë sakrifikuar. 2. Kërkimi i vëmendjes dhe miratimit të tjerëve. Të kërkosh miratim në çdo vendim që merr është një shenjë që nuk je i sigurt në veten tënde. Ky zakon e bën një njeri të duket i pasigurt dhe i paqëndrueshëm, dhe kjo vret respektin. Njerëzit i admirojnë ata që marrin vendime, që qëndrojnë pas fjalës së tyre dhe që nuk kanë nevojë për aprovimin e të gjithëve. Shenja të kësaj sjelljeje ndryshon sjellje varësisht nga rrethi ku ndodhesh. Friksohesh të mos mërzitësh dik edhe kur ke të drejtë, kërkon pëlqime dhe validim në rrjetet sociale në mënyrë të tepruar. Zgjidhja, mëso të vlerësosh veten nga brenda, jo nga jashtë. Praktiko vetë reflektimin, a është kjo e drejtë për mua? Kujto se jo çdo njeri do të pëlqejë, dhe kjo është në rregull. 3. Justifikimi i tepërt dhe mungesa e përgjegjësisë. Njerëzit e respektojnë dik që merr përgjegjësi. Në momentin që fillon të justifikohesh për çdo gjë, për vonesat, për gabimet, për dështimet, tregon që nuk je i pjekur emocionalisht. Kur dikush nuk merr përgjegjësi, i bie që nuk është i gatshëm për të ndryshuar dhe për të përmirësuar veten. Shenja, nuk ishte faji im, po të mos ishin ata. E gjen gjithmonë një fajtor tjetër. Çfarë të bësh kur bën gabim? Pranoje dhe kërko ndjes. Bëj pyetje si: çfarë mund të kisha bërë më mirë? Përdor gabimet si mësime, jo si arsye për të hedhur fajin. 4. Të flasësh shumë, por të bësh pak. Fjalët janë të lehta. Premtimet nuk kushtojnë gjë. Por nëse je njeri që flet shumë dhe nuk vepron, respekti fillon të bjerë. Njerëzit e respektojnë ata që janë të qëndrueshëm në veprime, jo ata që shfaqin vetëm imazhin e suksesit pa substancë reale. Disa shembuj të zakonit: premton se do ndryshosh, por nuk e bën, i tregon të gjithëve për qëllimet e tua, por nuk vepron, flet për suksesin që do kesh, por s'punon për të. Zgjidhja, më mirë hesh dhe puno, le të flasin rezultatet. Bëj një premtim vetëm kur e ke seriozisht, ndërto një rutinë që të çon drejt qëllimeve çdo ditë. Konkluzion: respekti nuk fitohet me fjalë, as me manipulime. Ai ndërtohet në heshtje, me qëndrime të forta, me ndershmëri dhe me veprime të qëndrueshme. Nëse ke ndonjë nga këto 4 zakone, është koha për të reflektuar dhe për të bërë ndryshimet e nevojshme. Mos harro, respekto veten të parin, vendos kufi të shëndetshëm, i qëndrueshëm, i sinqert dhe me karakter, dhe më e rëndësishmja, fillo nga sot. Nga i padukshëm në njeri me ndikim. Historia e Albanit. Në një qytet të vogël, ku të gjithë e njihnin njëri tjetrin, jetonte një djalë i quajtur Albani. Ai ishte i sjellshëm, i dashur dhe gjithmonë i gatshëm për të ndihmuar. Por pavarësisht gjithë kësaj, njerëzit nuk e merrnin seriozisht. Në mbledhje heshnin kur fliste. Në grupet e shoqërisë nuk e ftonin shpesh. Në punë, askush nuk e përfshinte në vendime të rëndësishme. Ai ishte gjithmonë aty, por kur nuk dukej i rëndësishëm. Një ditë, Albani ul përballë pasqyrës dhe bëri pyetjen që i rëndonte në shpirt prej kohësh: pse nuk më respektojnë? Në kërkim të një përgjigjeje. Filloi të lexoj libra, të dëgjoj podcaste, të ndjek leksione rreth vetvlerësimit dhe sjelljes. Më në fund, e kuptoi të vërtetën. Ai vetë po shkatëronte respektin që meritonte me disa zakone të vogla,
por të dëmshme. Zakoni i parë, ishte gjithmonë i gatshëm, por kur për veten. Ai u kujtua për të gjitha herët kur kishte thënë po edhe kur ishte i lodhur, i ngarkuar apo thjesht nuk donte. Kur shokët e thërrisnin në ndihmë natën vonë. Kur shefi i jepte punë ekstra pa e paguar. Ai mendonte se kjo do ta bënte të pëlqyeshëm, por vetëm e shndërroi në një shërbyes të heshtur. Atë ditë vendosi kufirin e parë. Kur shefi i kërkoi të punonte jashtë orarit. Albani tha me qetësi, me respekt, këtë herë nuk mundem. Kam një angazhim personal. Për herë të parë, ndjeu peshën e një vendimi që vinte nga vetë vlera. Zakoni i dytë, kërkonte miratim nga të gjithë. Albani kuptoi se shpesh kishte ndryshuar mendimin vetëm që të tjerët të mos mërziteshin. Kishte heshtur para padrejtësive, kishte buzëqeshur kur donte të fliste. Tani vendosi të jetë i vërtetë. Në një diskutim në punë, ai foli sinqerisht dhe me argumente. Të tjerët u çuditën, por edhe e dëgjuan. Zakoni i tretë, fshite gabimet pas justifikimeve. Albani gjithmonë kishte një arsye për çdo dështim. Isha i lodhur, s'ma dhan të gjitha të dhënat, nuk më ndihmuan. Por tani, kur bëri një gabim në një projekt, ngriti dorën dhe tha, gabimi ishte imi. Po mësoj prej tij dhe do e përmirësoj. Për herë të parë, kolegët e panë si lider. Zakoni i katërt, premtonte shumë, por nuk vepronte mjaftueshëm. Albani kishte folur shpesh për ëndrat e mëdha, për idetë që donte të realizonte, por asnjëherë nuk kishte filluar. Tani e ndaloi së foluri dhe filloi të vepronte. Çdo mëngjes u zgjua herët. Lexonte, punonte me plan. Pas 6 muajsh, hapi një projekt të vogël që filloi të tërhiqte vëmendje. Të njëjtët njerëz që dikur e injoronin, tani i kërkonin mendimin. Sot, Albani është ndryshe, jo sepse ka ndryshuar njerëzit përreth vetes, por sepse ndryshoi mënyrën si e trajtonte veten. Ai mësoi një mësim të thjeshtë, por thelbësor. Respekti fillon me ty. Kur ti e ndërtosh, të tjerët nuk kanë zgjidhje tjetër përveç se ta pasqyrojnë.